Një 23 vjeçar ka humbur jetën dhe një tjetër është lënduar, ndërsa një fëmijë 2 vjeçar ndodhet në një gjendje kritike. Ky është bilanci i rasteve më serioze të incidenteve që kanë ndodhur gjatë festimeve të vitit të ri. Në klinikën e ginekologjisë në Shkup, foshnja e parë lindur në vitin 2026 është vajzë, ndërsa në spitalin e Çajirit foshnjat e para të vitit 2026 janë binjak, vajza. Nënat e foshnjave pranuan vizita nga Ministri i Shëndetësisë. Viti i ri do të fillojë me shtrejtim të energjisë elektrike. Nga Komisioni Rregullator kanë njoftuar se rritja e çmimit të energjisë elektrike do të ketë në 3 blloqet parambistërit në vend. Palestinezët në Gaza hynë vitin 2026 duke luftuar për nevojë themelore njerëzore, ndërkohë ka hyrë në fuqi vendimi i Izraelit për të revokuar licencat e 37 OJQ-ve ndërkombëtare. Të nderuar shikues, përshëndetje. Mbyllëm mbrëm me edicionin e fundit të lajmeve të vitit 2025 dhe po e fillojmë sot me edicionin e parë të vitit të ri 2026. Mirë se takohemi. Ministri i Punëve të Brendshme Pançe Toshkovski ka informuar se gjatë natës së ndrimit motmoteve në rajonin e sektorit Punëve të Brendshme Shkup ka ndodhur vrasje një shtetasit turk. 7 persona janë lënduar nga përdorimi i petardave, ndërsa një person është vetë plagosur. Për vrasjen e shtetasit turk, Toshkovski shtoi se gjatë ngjarjes ka patur edhe një person i cili është lënduar. Një 23 vjeçar ka humbur jetën dhe një tjetër është lënduar rënd në qarfshinë e Shkupit, ndërsa një fëmijë 2 vjeçar ndodhet në spital dhe është në gjendje të rëndë dhe kritike si pasojë e lëndimit në kokë gjatë festave të fundvitit. Këto janë të dhënat që Ministri i Punëve të Brendshme Pançe Toshkovski i kumtoi një ditë pas festave dhe njoftoi se për shkak të shkeljes së ligjit dhe prishjes së rendit dhe qetësisë publike janë arrestuar 49 persona. Toshkovski gjithashtu tha se numri më i madh i të arrestuarve janë për shkak të tregtisë ilegale me lëndë narkotike. Në područje to NSVR Skopje, za žal Në rajonin e sektorit të punëve të brendshme Shkup është regjistruar një ngjarje më serioze, vrasje, ku për fat të keq jetën e ka humbur një shtetas turk. 7 persona janë lënduar nga përdorimi i mjeteve piroteknike shpërthyese, ndërkaq një person është vetë lënduar me pushk gjahu. Gjithsej janë regjistruar 31 vepra penale dhe 25 aksidente trafiku, nga të cilët 2 me lëndime të rënda. Janë arrestuar gjithsej 49 persona për arsye të ndryshme, numri më i madh për tregti ilegale me drogë dhe prishje të rendit dhe qetësisë publike. Duke folur për vrasjen e shtetasit turk dhe personin e dytë të lënduar në qarshi të Shkupit, Toshkovski tha se të njëjtit janë therrur me thik dhe se në ngjarje janë përfshirë numër i madh i njerëzve dhe tha se për këtë vepër ka edhe të dëgjuar, i cili aktualisht ndodhet në Arati. Ndërkaq, duke folur për foshnjën 2 vjeçare, nuk specifikoi se si fëmia në fjalë është lënduar dhe nuk specifikoi mjetin nga i cili i njëjti është lënduar. jedan od onih poserioznih Një nga rastet që edhe mua personalisht më ka shqetësuar është ngjarja në cilën rënd është lënduar një fëmijë moshës 2 vjeçare që sipas informacioneve që kam dhe informacionet që mi kanë transmetuar mjekët kujdestar, i njëjti është në gjendje kritike. Bëhet fjalë për një pjesë metalike për cilën aktualisht nuk mund të flasim me shumë siguri dhe nuk mund ta specifikojmë. Ka shumë versione se si ka ndodhur ngjarja. Në përjashtim të rasteve të lartë përmendura, Toshkovski natën e festave të fundvitit e vlerësoi si të qetë dhe tha se këtë vit është ulur ndjeshëm numri aksidenteve në trafik për dallim nga viti i kaluar. Sipas Toshkovskit, meritor për uljen e numrit të aksidenteve është sistemi Safe City. Shtoi se festimet në mënyrë relativisht të qetë kanë kaluar edhe në qendër të qytetit ku është organizuar festa kryesore në vendin tonë. Klinikat kirurgjikale në Shkup njoftuan për një natë të vështirë të vitit të ri me një rritje të ndjeshme të numrit të lënduarve krahasuar me vitet e mëparshme, ndërsa mjekët theksojnë se një pjesë e madhe e rasteve lidhen me gjendje të alkoolizuar. Incidenti më i rëndë është pranimi një fëmijë 2 vjeçar në repartin e kujdesit intenziv me plag nga armë zjarri në kokë, identiteti i cilit dhe rrethanat e lëndimit ende nuk janë konfirmuar zyrtarisht. Një fëmijë 2 vjeçar me të dhëna personale ende të panjohura është pranuar në klinikën për kujdesje intenzive me një plag të rëndë me armë zjarri në kokë. Kanë njoftuar shërbimet kirurgjikale kujdestare. Sipas drejtorit të klinikës universitare për traumatologji, sëmundje ortopedike, anestezi, reanimacion dhe mjekim intenziv, si dhe qendra urgjente, doktor Igor Merxhanoski. Fëmia ndodhet në rrezik për jetën, ashtu si edhe një burr 30 vjeçar i cili është gjetur pas një rënje nga lartësia
në zonën e Bunjakovecit dhe menjëherë është nënshtruar një operacioni urgjent të shtyllës kurrizore. Извършено е оперативно лекување. Janë regjistruar edhe 3 pacientë të politraumatizuar pas rënjes nga lartësia, midis tyre edhe një burr 30 vjeçar i gjetur i rrëzuar në zonën e Bunjakovecit, i cili ishte në gjendje kërcënuese për jetën. Ai u nënshtrua një ndërhyrjeje kirurgjikale në shtyllën kurrizore. Një pacient 16 vjeçar nga Shtipi u pranua gjithashtu në departamentin e neurologjisë, gjithashtu pas një rënje nga lartësia. Një rast veçanërisht serioz është një fëmijë 2 vjeçar me të dhëna personale të panjohura, i cili është pranuar në kujdes intenziv me një plag në kokë nga një armë zjarri. Fëmia është në rrezik për jetë dhe deri më tani nuk ka informacione zyrtare në lidhje me rrethanat në të cilat ka ndodhur incidenti. Ai më tej theksoi se gjatë natës u regjistruan 3 aksidente trafiku, gjatë të cilave rreth 20 pacient me lëndime të lehta u ekzaminuan dhe u liruan për trajtim shtëpiak. Një pacient 17 vjeçar nga Tetova u pranua me lëndime të rënda dhe po i nënshtrohet një ndërhyrjeje kirurgjikale në kohën e raportimit. Една пациентка 17. Një plag me armë zjarri në nyjen e Bërrylit është regjistruar tek një pacient nga Shkupi dhe ngjarja ka ndodhur në Prilep. Pacienti po përgatitet për trajtim kirurgjikal. Një numër i madh i lëndimesh lidhen edhe me përdorimin e mjeteve piroteknike, ku janë pranuar gjithsej 20 pacient, pjesë e klinikës për kirurgji plastike dhe 2 fëmijë të moshës 12 dhe 13 vjeçare po trajtohen në repartin e kirurgjisë plastike, ku është planifikuar trajtim kirurgjikal. Një pacient 69 vjeçar me lëndime në parakrahun dhe dorën e majt nga mjetet piroteknike është pranuar gjithashtu në klinikën e traumatologjisë, ndërsa 3 persona me lëndime të lehta do të lirohen për trajtim shtëpiak. Mjekët paralajmërojnë se numri i lëndimeve gjatë natës së ndërimit të viteve është rritur ndjeshëm krahasuar me vitet e kaluara dhe disa nga rastet lidhen me konsumimin e alkoolit. Autoritetet hetimore po përcaktojnë rrethanat e incidenteve më të rënda. Alkooli i tepërt gjatë festës së ndrimit motmoteve ka bërë që 31 personat përfundojnë në klinikën e toksikologjisë në 12 orët e fundit. Drejtori i klinikës Niko Beçarovski njoftoi sot se pacienti më i ri i shtruar në spital është një vajzë e moshës 14 vjeçare, ndërkaq pacienti më i moshuar ka qenë një 44 vjeçare. Sipas Beçarovski, 13 nga 31 rastet e regjistruara kanë qenë të moshës së mitur. Duke ndarë sipas gjinisë, Beçarovski ka thënë se numri më i madh i shtruarve kanë qenë meshkuj, ndërkaq 10 nga të shtruarat natën e mbrëmshme në spital kanë qenë femra. Во моментов мислам дека се прави додија. 31 bashkëqytetarë në 12 orët e fundit kanë përfunduar në klinikën tonë. Pacientja më e re është në moshën 14 vjeçe, ndërsa më e vjetra gjithashtu paciente është në moshën 44 vjeçe. Nga ky numër 13 janë të mitur. Sipas strukturës së gjinisë, 21 kemi pasur nga gjinia mashkullore dhe 10 nga gjinia femërore. Duke pasur parasysh që ishte e furishme, disa analiza toksikologjike ende i presim, megjithatë në përgjithësi për të gjithë vlerësojmë se janë helmime nga alkooli. Foshnjët e para të lindura në minutat e para pas mesnatë janë 3 vajza. Në klinikën e ginekologjisë në spitalin shtetëror, pikrisht në mesnatë, është lindur një foshnjë vajzë. Ndërkaq në spitalin e ginekologjisë Nën Tereza në Çajir, në mesnatën e ndrimit moteve kanë lindur 2 vajza binjake. Autoritetet vizituan 2 klinikat dhe ndanë vaucher për nënat. Viti 2026 filloi me 2 rrahje zemrash më shumë. Në Çajir, në Spitalin Special për Ginekologji dhe Obstetrik Nën Tereza, në mesnatën e ndërimit të moteve, në minutat e para të vitit të ri, erdhën në jetë 2 binjake vajza. Një lindje e veçantë që hapi vitin me jetë të re, buzëqeshje dhe emocione të forta, jo vetëm për familjen, por për të gjithë komunitetin. Drejtoresha e spitalit, Afërdita Ismaili, njofton se foshnjat dhe nëna janë në gjendje të mirë shëndetësore, nga ku bëri të ditur se vajza e parë është me peshë trupore 2 kg e 570 gram dhe 47 cm gjatësi, ndërsa foshnja e dytë është me peshë trupore 2 kg e 10 gram me gjatësi prej 43 cm. Shfrytëzoj rastin të falenderoj të pranishmit bashkëshorten e kryetarit të qeverisë, ministrin e shëndetësisë, ministrin për politikë sociale, kryetarin e qytetit të Shkupit, kryetarin e komunës së Çajirit, zëvendës ministrin e shëndetësisë,
drejtorin e fondit shëndetësor dhe të gjithë të pranishmit për vizitën e bërë dhe respektin e tyre në këtë ditë të vitit të ri me rastin e lindjes së foshnjeve të para. Në spitalin ton, patëm fatin që foshnjet e para të jenë binjake, kemi 2 vajza, 2 foshnja binjake, vajza e parë është me peshë trupore, 2 kg e 570 gram, 47 cm gjatësi, foshnja e dytë është me peshë trupore, 2 kg e 10 gram, me gjatësi për 43 cm. Edhe foshnjat edhe nëna gëzojnë një shëndet shumë të bukur. Ndërkaq, ardhja e tyre u shënua me shumë urime dhe dhurata simbolike si ari dhe lule dhe vaucher në vlerë prej 30.000 denar, ku kryetari i komunës së Çajirit, Izet Mexhiti, thot se ari si urim për vlerë dhe fat të mirë në çdo hap të jetës, ndërsa lule si dëshirë për një rrugë të mbushur me butësi, ngjyra dhe dashuri. Ai tha se këto dhurata janë një përshëndetje e vogël, por me kuptim të madh, për 2 jetë që e hapën vitin e ri me buzëqeshje dhe shpresë për shtëpinë dhe komunën tonë. Ai falenderon drejtoreshën për punën e bërë dhe thot se ky vit është një vit i begatshëm, meqense edhe gjatë gjithë ditës ka pasur 7 lindje. Nuk du ma tepër të shtoj, du ta falenderoj drejtoreshën për punën që bën, nga vetë fakti që vjen nga gjitha qytetet pra në ginekologjinë e Çajirit, tregon për seriozitetin e punës dhe suksesin që e kanë. Ne jemi këtu për mbështetje të spitalit, ndërsa sot jemi këtu për bebet e lindura, pra që janë vajza, mirë po edhe deri më tash ka 7 lindje që tregon që është vit i begatshëm, vit i suksesshëm. Shfrytëzoj rastin pra nëpërmjet juve, fillimisht juve t'ja uroj vitin e ri, shëndet dhe suksese dhe nëpërmjet juve gjithë qytetarëve. Lindja e binjakeve vajza në spitalin ginekologjik Nëna Tereza u kthye në simbol të një fillimi të mbar, duke sjellë gëzim për familjen, stafin mjekësor dhe gjithë komunitetin. Një dëshmi se jeta gjithmonë gjen mënyrën më të bukur për të hapur një vit të ri, me shpresë, dashuri dhe besim për ditë më të mira. Edhe Ministri i Shëndetësisë Azir Aliu sot realizoi vizitën tradicionale të vitit të ri në klinikën e ginekologjisë dhe obstetrikës, ku foshnja e parë lindur në vitin 2026 është vajzë dhe në spitalin special për ginekologji dhe obstetrik në Tereza në Çajir, ku foshnjat e para të vitit 2026 janë binjake vajza. Ministri uroi familjet duke i dëshiruar shëndet të mirë, lumturi dhe një fëmijëri të qetë foshnjave të posalindura, si dhe shprehu mirënjohje dhe vlerësim për punonësit shëndetësor për përkushtimin, profesionalizmin dhe kujdesin që ofrojnë çdo ditë. Pra sot jemi këtu në klinik për të uruar një lindje, pra vitit 2026 na filloi mirë, për shkak se kemi 3 lindje, 3 vajza. Në traditën tonë vajzat janë një mirëqenje për shoqërinë, kështu që uroj që 2026 të jetë vit i mirëqenjes. Ne si Ministri e Shëndetësisë do të investojmë në infrastrukturë, me qëllim që të rritë të kenë një shëndetësi e cila do të përgjigjet në kohë, një shëndetësi e cila do të ketë infrastrukturë kompatibile me nevojat e qytetarëve. Pra edhe njerë urime për të gjithë stafin profesional, mjekët, motrat medicinale, këtu që me profesionalizmin e tyre çdo ditë japin jetë, dhurojnë jetë, kështu që ne si institucion, si Ministri e Shëndetësisë jemi të obliguar që të vazhdojmë të investojmë në infrastrukturë me qëllim që të kemi një shëndetësi e cila do prevenon e jo një shëndetësi e cila do të shoron sëmundje. Në periudhën vijuese, shumica parlamentare pritet që të rrisë përpjekjet për zgjidhjen e çështjes Badenterit. Përgjithsisht, kryeministri Mickovski ka paralajmëruar takime me opozitën shqiptare për sigurimin e Badenterit, e cila ka bllokuar disa ligje në kuvend, në mesin e të cilëve dhe votimin e avokatit të popullit. Në paraqitjen e parë pas festave të fundvitit, kryeministri Hristijan Mickovski nuk e ka përjashtuar mundësinë që të zhvillojë takim me kreun e Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti për të kërkuar debllokimin e procesit të emërimit të avokatit të popullit, i cili në kuvend është bllokuar për shkak të mungesës së 2/3 të votave dhe shumicës së Badenterit. Mickovski nuk përmendi emra, por tha se gjatë kësaj periudhe do të takohet me deputet dhe grupe deputetësh për të tejkaluar këtë problem, duke kërkuar debllokimin e proceseve. Mickovski tha se ky proces ndikon në mënyrë direkte edhe tek raporti që përgatitet nga Komisioni Evropian dhe nëse dikush dëshiron ta sheh Maqedoninë si shtet të Bashkimit Evropian, duhet të mbështesë këto propozime të qeverisë.
Në periudhën që vjen do të diskutojmë me më shumë deputet dhe grupe parlamentare për të tejkaluar ky problem. Vlerësojmë se duhet të tejkalohet sepse është pjesë e raportit që përgatit Komisioni Evropian për përparimin e Maqedonisë si vend, dhe në rast se të gjithë duam që të ecim përpara dhe nëse të gjithë kemi dëshirën që Maqedoninë ta shohim si vend të barabartë në kuadër të BE-s, atëherë nuk shoh arsye se pse një vendim i tillë të mos mbështetet. Procesi i emërimit të avokatit të popullit në kuvent është bllokuar nga muaji korrik i vitit 2025. Shumica parlamentare propozon që Faton Selami nga Tetova të ulet në karrikën e avokatit të popullit, të lënë bosh nga Naser Ziveri për shkak të pensionimit, por i njëjti nuk është i pranueshëm për opozitën. Veç emërimit të avokatit të popullit, numri i madh i ligjeve për të cilat nevojiten 2/3 e votave të deputetëve, por edhe bazenteri janë bllokuar në kuvent për shkak se shumica parlamentare nuk ka numër të mjaftueshëm të deputetëve që kanë të drejtë vote të dyfisht në kuvent. Nga sot hyn në fuqi vendimi i Komisionit Rregullator të Energjetikës për rritjen e çmimit të energjisë elektrike për anëvisrit në Maqedoninë e Veriut. Nga Komisioni Rregullator më herët kanë njoftuar se rritja e çmimit të energjisë elektrike do të ketë në 3 bloqet. KRE-ja ka vendosur që çmimi i energjisë elektrike në bllokun e parë të rritet me 2.45%, për bllokun e dytë 2.87%, ndërsa për bllokun e tretë 3.32%. Për tarifën e lirë të energjisë elektrike, rritja do të jetë për 2.50%, njoftuan nga Komisioni Rregullator. Kryetari Marko Bislimovski njoftoi se shumica anëvisrive kanë konsum vetëm në bllokun e parë. 63.86% anëvisrive kanë konsum vetëm në bllokun e parë dhe në një tarifë të lirë. Kjo është 517.400 familje. 20.97% ose 169.900 anëvisri kanë konsum në bllokun e parë dhe të dytë, ndërsa 1.73% e familjeve kanë konsum në 3 bloqet, njoftoi Bislimovski. Drejtoria për punë hidrometeorologjike njoftoi paralajmëroi për ndryshim të kushteve të motit duke filluar nga kjo fundjavë, që nga shtuna vendi ynë do të jetë në ndikimin e aktivitetit ciklonik i cili do të sjellë mot kryesisht me vranësira. Sipas sinoptikanëve, priten rreshe të herparaseshme lokale shiu në zonat e ulta, ndërsa në male dhe në disa vendmënime më të larta do të ketë të rreshura të borës. Ajo që karakterizon plak të valë është se pavarësisht të rresheve, temperaturat do të jenë në rritje. Kjo vjen si pasojë e erës mesatare deri të fortë që do të fryjë kryesisht nga drejtimi jugor, duke sjellë masë ajrore më të ngrohtë, por edhe lagështi. Vazhdojmë të me lajmet. Palestinezët në Gaza po hynë në vitin 2026 duke luftuar për nevojat themelore njerëzore, sigurimin e ushqimit dhe ujit, sigurimin e tendave për t'i mbrojtur nga të ftohtit, qasje në kujdesin mjekësor. Ndërkohë ka hyrë në fuqi vendimi i Izraelit për të revokuar licencat e 37 organizatave jo qeveritare ndërkombëtare përfshirë mjekët pa kufi, ndërsa qeveria izraelite përpiqet të demonizojë organizatat që ndihmojnë palestinezët, midis tyre Agjencitë e Kombeve të Bashkuara, me akuzat të pavërtetuara për lidhje me Hamasin. Në tendën e saj të bërë me çarshaf pëlhure, me një çatit mbuluar me mushama plastike të bardhë, Sana Isa përpiqet të vjedhë një moment qetësie me vajzat e saj. Sana foli me Al Jazeera ndërsa viti i ri po afrohej, ndërsa ka një anëpushim zyrtarisht në fuqinë e Gaza, por është rrirë mbi një batanie të lagur në një tendë me shi që binte. Sana nuk ka shumë arsye për qenë pozitive. Nuk dinim nëse duhet ta fajsonim luftën, të luftonim të ftohtin apo urin. Po kalojmë nga një krizë në tjetrën, tha Sana duke përshkruar një vit të vështirë që ajo dhe palestinezët të tjerë të zhvendosur si ajo kanë përballuar në rripin e Gazës. Mes kushteve humanitare që po përkeqësohen, shpresat dikur ambicioze të palestinezëve në Gaza, ëndrar për një të ardhmë më të mirë, prosperitet dhe rindërtim, janë zhdukur. Në vend të tyre janë nevojat themelore njerëzore, sigurimi i miellit, ushqimit dhe ujit, sigurimi i tendave për t'i mbrojtur nga të ftohtit, qasja në kujdesin mjekësor dhe thjesht mbi jetesa ndaj bombardimeve. Për palestinezët si Sana, shpresa për vitin e ri është reduktuar në një luftë të përditshme për mbijetesë. Vendimi i Izraelit për të revokuar licencat e 37 organizatave jo qeveritare ndërkombëtare, përfshirë mjekët pa kufi,
ka hyrë në fuqi ndërsa qeveria izraelite përpiqet të demonizojë organizatat që ndihmojnë palestinezët, midis tyre agjencitë e Kombeve të Bashkuara, me akuzat të pavërtetuara për lidhje me Hamasin. Ndërkohë, Departamenti Meteorologjik Palestinez ka paralajmëruar për mod të keq që fillon sot, me shirra të rrëmbyeshëm, stuhi dhe breshër që priten në të gjithë territorin. Lufta gjenocidale e Izraelit në Gaza ka vrarë të paktën 71.271 palestinez dhe ka plagosur 171.233 të tjerë që nga fillimi i saj në tetor 2023. Në total, prej 1.139 personash u vranë në Izrael gjatë sulmeve të 7 tetorit 2023 dhe rreth. Po mbyllim këtu këtë edicion të lajmeve të nderuar shikues për të takuar sërish në orat 18:55. Mirëmbëjtje deri atëherë.